Po të dëgjoj, më trego për veten, për problemet e tua. Aman, moj motër, po nga t'ja nis. Nga t'ja nis! Nise nga të duash, vetëm mos pirdh. Aman, çon natën si behote. Shikoj e kelin TikTok. Do t'i ka rase që më shpëton edhe kaka. Po bej. O, po bëj naze kjo buda sa çka ime me motër, s'më s'më dhe me qametë. Oh, koka ime, gjithë çyrykot më më mblidhene. Prit se s'ka mbaruar unë. Kur jam shpi vetëm, unë flas me vete me motër. O, po shumë mirë rëndësi ka të kuptoheni. Jo, jo, bere qaves, kështu kuptohemi ne se asnjëherë s'më kundërshton. O, po nuk më kthen gjysë fjale. Tjetër problem ke? Shiko, turp më vjen po. S'ka këtu për turp, për këtë jam unë. Jepi motra lirohu. Ç'ishte kjo? U lirova. S'më mbaj fare këto dollat dyshet e uruara mua.